prezantimit parë, po fillojmë me prezantimin e dytë për Universitetit Amerikan. Janë Alisa Toplu, Kaldrina Miktari dhe Nida Basulli me temën roli i qeverisë në promovimin e zhvillimit të rritjes ekonomike. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë që keni ardhur. Unë jam Kaldrina Miktari, studente e vitit 2 naut, dhe këto janë kolegët e mi Alisa Toplu, studente e vitit 4 naut, dhe Nida Basulli, studente e vitit 3 naut. Ne kemi menduar që përderisa ekonomia e Kosovës është duke u ballafaqur me shumë problema, dhe roli i qeverisë është esencial për rikëmbjen e ekonomisë së një shteti. Prandaj, ne kemi menduar që tema jonë të jetë roli i qeverisë në promovimin e zhvillimit të rritjes ekonomike. Pikë parë e dim që Republika e Kosovës është një shtet i cili ka të ardhurna mesatarisht të ulta. Dhe Kosova ka pasur një rritje ekonomike solide, qysh për periudhën së pasutës, do të thotë vitit 1999. Është një ndër 4 shtete që ka shënuar një rritje ekonomike pozitive gjatë periudhës së krizës, do të thotë vitit 2008 dhe 2018, që rritja ekonomike ka qenë 3.5% në përgjithësi. Por ne gjithmonë jemi duke përmendur për rritjen ekonomike që faktikisht ka shumë indikatorë dhe faktorë që ndikojnë në të. Disa nga ata janë niveli i edukimit, bariera për tregti, infrastruktura, mirëqenia sociale dhe të tjera. Kosova është e cilësuar si një ndër vendet më të varfëra në regjion, fatkeqësisht, ku 31% e popullatës janë të papunë, 29.7% jetojnë në limit të varfërisë, ku të ardhurat ditore i kanë 1.72 euro. Në bazë të këtyre statistikave, ne mund të konkludojmë që 1/3 e popullsisë së Kosovës jeton në limit të varfërisë, kurse 1/3 prej tyre jetojnë në varfëri të skajshme. Kosova ka një GDP prej 2.800 euro per capita, ku gjithashtu cilësohet si një vend me GDP shumë të ulët në aspekt të Evropës. Kështu që qeveria duhet të mendojë, roli i qeverisë është esencial për të kemi një ekonomi më të mirë, të kemi një zhvillim dhe rritje ekonomike më të mirë që të jetë me kënaqësi gjithashtu edhe për qytetarët e Kosovës. Çka mund të bëjë qeveria faktikisht është që të stimulojë investime, qoftë ato vendore apo edhe të huaja. Gjithashtu duhet të bëjë disa politika që duhet të jenë profitabile për bizneset e reja në mënyrë që papunësia të zhvoglohet. Për shkak se bizneset e reja do të jetojnë më shumë forca punëtore, në atë mënyrë dhe papunësia do të ulet. Gjithashtu, edhe niveli gjithashtu mundet të bëhen edhe rikrijimi i disa fabrikave që kanë ekzistuar më herët, për shembull si fabrika e baterive, armaturave, ceheve të tjera. Gjithashtu edhe niveli i edukimit ndikon shumë në një ekonomi, gjithashtu edhe në Kosovë, ku ne vëna nevojit e njerëz që janë të cilësuar dhe të trajnuar për një punë të cilët janë të thirrur për ta bërë. Edukimi mund të ndikojë pra shumë në rritjen ekonomike, ku qeveria duhet të bëjë investime në ato kapitale humane, në mënyrë që produktiviteti ose thjesht edhe GDP-ja e Kosovës të rritet. Pra gjithashtu qeveria duhet të mendojë edhe për studentat, të cilët pasi të përfundojnë një shkollim universitar, shumica prej tyre do të mbesin të papunë, fatkeqësisht përsëri, për shkak se shumica do të thotë kryen ekonomikun ose juridikun, të cilët nuk kanë perspektivë shumë në Kosovë. Për atë arsye, roli i qeverisë në këtë aspekt është të promovojë disa drejtime të reja, të cilat kanë më shumë perspektivë dhe i nevojitën tregut të Kosovës. Gjithashtu, edhe hiqja e paparazisë dhe varfërisë ndikon shumë në një ekonomi, ku do të thotë sa më e vogël që të jetë paparazia në të ardhura, aq më i madh do të jetë edhe zhvillimi ekonomik, dhe kjo është më së vërtetë sidomos për shtetet të cilët janë në zhvillim apo tranzicion, që njëri ndër ata është edhe Kosova. Pra kjo paparazi në Kosovë është më e madhja në regjion, ku ka një koeficient Gini prej 27.6. Tani Anisa do të vazhdojmë me kultimin e prezantimit. Në një ekonomi si ekonomia e vendit tonë, promovimi i tregtisë dhe nxitja e investimeve luajnë një rol të rëndësishëm
në krijimin e kushteve më të mira sistemit ekonomike. Vetëm po të kemi një ngritje apo rritje për 10% në tregti do të ishte e barabartë me 5% ngritje në të ardhurat e përgjithshme të ekonomisë apo shtetit të Kosovës. Ne këtë mund të arrijmë për shembull përmes të rritjes së kërkesës për produktet tona. Siç e dini, për shembull, në fillim do të bëjmë marketingun e produkteve të Kosovës, por kur themi marketingun, kjo nuk është e limituar vetëm brenda zonës së Kosovës apo brenda regionit, por duhet të bëjmë që edhe vende tjera të njohin produktet e Kosovës dhe këtyre të preferojnë atë në mënyrë që të nxisim ne eksportin e produkteve tona. Promovimi në kushtet të shitjes ka të bëjë më shumë domethënë në promovimin e përdorimit të produkteve vendore në Kosovë. Domethënë në vend që të përdoren ato që janë importuar, ne do të kërkojmë vetë qytetarët tonë njerë të përdorin vetë produktet vendore ato që prodhohen në Kosovë dhe marrëdhëniet me publikun të krijojmë domethënë marrëdhënie jo vetëm brenda shtetit, por edhe me shtete tjera nëse duhet vetëm për promovimin e produkteve tona. Asistenca teknike që mund të ofrojë qeveria jonë është përmirësimit të produktivitetit, dhe kjo si ndodh përmes ofrimit të granteve, që do të sigurojnë domethënë në zhvillimin e teknologjisë të përdorur në prodhimin e këto produkteve, në uljen e kostos të prodhimit të këto produkteve dhe granteve tjera që do të përkrojnë domethënë prodhuesit. Do të vazhdojmë dhe një rol tjetër të rëndësishëm domethënë ka rritja dhe nxitja e investimeve që mund të ndodhë si pikë kryesore përmes politikave stabile fiskale, sepse asnjë vend nuk do të preferojë të investojë në Kosovë nëse Kosova nuk ka politika stabile fiskale që do të sigurojnë operimin e drejtë dhe profitabil të një kompanie të huaj në Kosovë, krijimin e një ambienti të përshtatshëm biznesor, i cili gjithashtu ka rëndësi në promovimin e nxitjes domethënë dhe rritjes së investimeve, të kemi infrastrukturë të mirë që do t'u shërbejë investitorëve të huaj, të kemi siguri, sundimi i ligjit që është problemi kryesor në sistemi në Kosovë, ku kompanitë e huaja po të kenë edhe probleme brenda territorit të Kosovës, nuk kanë ku të ankohen, edhe po të ankohen procedurat janë të stërgjatura, që zgjasin me vite, ekziston korrupsioni dhe ai që ka fuqinë domethënë brenda sidomos në këtë rast në Kosovë, brenda liderëve tonë të shtetit, ai do të jetë që do të fitojë edhe në këtë seancë gjyqësore. Legjislimi për të drejtat e pronësisë, t'u japim domethënë toka dhe vende ku ata do të mund të investojnë dhe të sigurojmë që ato do të jenë në shërbimin e tyre dhe sistem të përshtatshëm saktësisht që do të favorizojë nxitjen e investimeve në Kosovë. Si politike tatimore, për shembull mund ta bëjmë pushimin nga taksat, ku le të themi kemi një investor që do të vinë në Kosovë, do të investojë, por ne mund t'ia japi sistemi një periudhë për 5 vitesh, ku ai investor nuk do të ketë nevojë të paguajë taksa në Kosovë për 5 vitesh, por në shkëmbim domethënë të investimit të Kosovë, të rritjes së punësimit, krijimit të prodhimtarisë të tjera. Taksat pika tjetër janë domethënë taksat progresive që do të mësojnë që ata që kanë të ardhurat më të pakta të paguajnë më pak taksa, ndërsa ata që kanë të ardhurat më të shumta të paguajnë më shumë taksa, edhe pse duket në një mënyrë si diskriminative, kjo nevojitet në mënyrë që të ketë një barazi në ndarjen e të ardhurave në Kosovë, ku domethënë edhe shtresat të ulta të popullit do të kenë mundësi të zhvillojnë situatën e tyre ekonomike. Gjithashtu çka do të preferonim ne do të ishte edhe largimi i TBSH-s në produktet primare, domethënë që produktet që prodhohen në Kosovë të mos kenë nevojë të paguajnë TBSH-n, si për shembull kemi shembullin të largimit të TBSH-s në produktet primare në bujqësi në vitin 2013 që ka ndodhur, e cila supozohet që ka nxitur 10.000 deri në 15.000 vende të reja të punës dhe ka nxitur që 5.000 persona të tjerë të hyjnë në tregun në këtë rast të bujqësisë, domethënë të mirë me prodhimtarinë e saj. Dhe tani do të vazhdojmë me Milan. Pra teknologjia si faktor kryesor për zhvillimin ekonomik. Për
të kuptuar më mirë se çfarë rëndësie ka teknologjia në zhvillimin ekonomik apo në rritjen ekonomike, atëherë shkojmë e analizojmë historinë e shteteve të zhvilluara. Për shembull Anglia. I dim që potra e industrializmit është Anglia. Gjatë viteve 1760 deri në vitet 1820 kemi pasur industrializmin ku janë bërë domethënë disa pajisje që për kohën e tashme janë pothuajse të panevojshme sepse janë pajisje, tani kemi pajisjet më të sofistikuara. Pra, nëse analizojmë zhvillimin ekonomik para revolucionit në Angli dhe nëse analizojmë atë pas revolucionit, atëherë shohim se zhvillimi ekonomik para revolucionit është zhvilluar me ritme shumë të ngadalta. Pothuajse për shembull për 1000 vjet standardi i jetesës ka qenë i njëjtë, kurse pas revolucionit ekonomia, domethënë zhvillimi ekonomik në për të gjitha shtetet, por më së pari në Angli, është zhvilluar me ritme shumë të shpejta. Nga kjo e kuptojmë që teknologjia ka një rëndësi shumë të madhe, është njëra nga faktorët kryesor në zhvillimin ekonomik. Pra, a mund të ndikojë teknologjia e avancuar në zhvillimin ekonomik në Kosovë? Përgjigjja është sigurisht që po. Domethënë, teknologjia mund të ndikojë pozitivisht në zhvillimin ekonomik në Kosovë dhe kjo mund të bëhet në disa mënyra, domethënë në disa forma. Mënyra e parë është e dim që popullsia e Kosovës kryesisht është i përbërë nga të rinjët. Çfarë mund të bëjë qeveria, mund të angazhojë për shembull të rinjët apo të hapë shkolla të reja për të krijuar inxhinierë të rinj të softverit. Shitja e dijes mund të na sjellë të ardhura të shumta. Domethënë kjo është njëra nga format ku të rinjët mund të punësojnë në kompani të mëdha ndërkombëtare, siç janë Google, Microsoft, Amazon, dhe këto mund të sjellin të ardhura të shumta të Kosovës. Kjo domethënë është mënyra e parë se si teknologjia mund të ndikojë tek të rinjët që sjell të ardhura të shumta. Mënyra e dytë është bizneset. Nëse qeveria harton ligjet, harton projekte të ndryshme që bën suportimin apo bën mbështetjen e bizneseve inovative, atëherë këto biznese mund të sjellin vende të reja punës për popullsinë, domethënë për gjithë shoqërinë, dhe mund të krijojë domethënë media sociale lokale, si për shembull Facebooku lokal e tjera. Përveç që krijojnë këto biznese, përveç që krijojnë vende të reja të punës, ato bëjnë edhe kontribut, domethënë i kontribuojnë pozitivisht ekonomisë së Kosovës duke bërë pagesa të ndryshme si taksat apo tatimet. Kjo ishte domethënë pjesa e parë sa i përket teknologjisë, se si ndikon teknologjia pozitivisht në zhvillimin ekonomik. E dyta është puna vullnetare. E dim që papunësia në Kosovë është diku rreth 30.9% të popullsisë. Por çfarë duhet të bëjmë me këta njerëz? Njëra nga format të ndryshme të zvogëlimit të papunësisë është puna vullnetare. Domethënë qeveria mund të krijon projekte të ndryshme, mund të bënë trajnime apo seminare të ndryshme ku mund të përfshijë të rinjët në punë vullnetare. Çka mund të përfitojnë të rinjët nga puna vullnetare është se ata fitojnë njohuri, fitojnë eksperiencë, fitojnë kontakte me njerëz të ndryshëm, i rrisin shansat për të gjetur punë, krijojnë këndvështrim dhe më e rëndësishmja është që fitojnë eksperiencë që mund të shërbejë për afat gjatë të kenë, domethënë të gjejnë një punë që është një punë që mund të punojnë për një kohë gjatë. Pra, si përfundim, dua të thekë se një avantazh tjetër, e dim që nga kriza e eurozonës shumë shtete janë ndikuar negativisht. Kosova për fakt të mirë nuk është në grupin e këtyre shteteve. Edhe njëherë domethënë si përfundim e thekim që rëndësia e qeverisë është mjaft e madhe në zhvillimin ekonomik, duke bërë kontributin në kapitalin njerëzor, sektorin publik dhe sektorin privat. Faleminderit. Nëse keni ndonjë pyetje? Një përcaktu mas pari ku i ka përparësit absolute. Kjo është teoria e Ricardos.
Çfarë mendimi keni ju ku duhet mu specializu Kosova, ku I ka që ato përparësit absolute që mu zhvillu, mandej me anë që aty specializime do më thoi me arrit një zhvillim adekuat. Po të përcjellim edhe reformat e fundit të bëra nga vetë qeveria e Kosovës, do të shohim që do themi si përparësi absolute nuk kemi, po përparësi komparativa, po krahasuese më mirë kemi në bujqësi. Do më thonë, po të përcjellim reforma të bëra në Ministrinë e Bujqësisë nga vetë Ministri Mehdi Krasniqi, cili ka dhënë grante për së fundi në 23 ka qenë afati I përfundimtar për grantet në bujqësi, do të shihni që investimet më të mëdha momentalisht bëhen në bujqësi dhe ai është domethënë sektori që ka potencial më të madh të zhvillimit momentalisht në Kosovë. Një pyetje tjetër? Apo koment? Faleminderit. Okej, nëse nuk keni ju në të një koment, vetëm deshta me shtu diçka do më thonë. E di që gjithë ju keni pa që Kosovët momentalisht I kanë ngarku të vëshët gjitha që për eksportin e lëndës së parë, por desha të bëjë që do më thonë që këto reforma momentalisht që ndërmua nuk janë mjaft të rëndësishme për nuk do të kenë kontribut madh në ekonominë e Kosovës nga që produkte që do të prodhohen në lëndën e parë prapë do të paguajnë TVSH dhe pjesa kryesore që duhet të identifikojmë domethënë pikat kryesore. Nëse dëshirojmë ta përkrojmë prodhuesin në Kosovë, atëherë do ta përkrojmë në taksa direkte, si për shembull largimi I TVSH-s gjatë eksportimit dhe reformat të ngjashme.